Me këtë figurë duhet e mirë në instancët më të larta, instancët akademike, dhe busti ngritë për ngritë duhet të ngritët në Prishtinë, po jo në Gjakovë, se po minimizon. Për jam karakter lokal. Për jam karakter lokal. Për përmëndore, se për e cekë për përmëndore. Për për intervërën, ju gjallut me marë fjallën. Për është njërën regullë. Pajtona. A të pajtu më prashtore? Sa i përket përmendorës, pjatë, unë këndeshtë të citaj akademi për jazit njushim, ku një emision thëtë. Oshtë dhejra të pëtidit për Fadil Hoxhën për hopë arkiva, dhe dhije qëndrimi tine që farë ka qenë atë hopë. Po të pjatë, arkiv, bajram, arkiv, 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 Në kanë ndonë shumë gjona. Kanë ndonë shumë gjona të erta. Nuk dhjeta, po kështë asë po kështë, nëse ka për të tu ishtë rjesë. Falem derit.